Papunësia vion të jetë një problem në qytetin e Shkodrës. Gjatë këti viti janë regjistruar 7200 të papun, ku 4700 të papun janë pa arsim të lartë, nga këto një numër fare i vogël ka rritur të punësohen. Në rajon kemi rreth 7200 punëkërkues të papun, kurse në rang si Shkodër, si bashki, kemi rreth 4700 punëkërkues të papun aktualisht të regjistruar në datën e sotme. Këto janë punëkërkues të papun me status, kurse punëkërkues të cilët janë pranë zyrave tona kemi rreth 230 më tepër. Më han ka një ndryshim sepse ka edhe persona të tjerë, të cilët janë në punë, por duan thjesht të gjejnë një punë më të mirë dhe kjo është pozitive. Duhet sensibilizohen të rritë që të vinë më tepër pranë zyrave të punës në kërkim të një pune. Shkodra është një qytet universitar, kemi të rinj të diplomuar që mbarojnë universitetin. Drejtoria e zyrës së punës, Roza Fazmiani, pohon se në sistem janë hedhur 170 oferta pune nga bizneset, ku më të kërkuarit janë në tekstile dhe telemarketing. Nga ana tjetër ka dhe oferta për të papunët që kanë kryer shkollat e larta. Degët më të kërkuara janë ekonomist, veteriner dhe infermier. Aktualisht në sistem kemi të hedhur rreth 170 oferta nga bizneset. Shumica tyre janë në sektorin, si gjithmonë janë në sektorin e tekstileve, qepës, këpucësh dhe telemarketing, po ky është sektori i cilin përgjithësi për çdo muaj kemi oferta në këto tre sektor. Ka një ndryshim në lidhje me oferta që bin në bizneset për individët të cilët kanë marruar shkollat e larta. Kemi oferta shumë për ekonomist dhe kemi arritur dhe këto oferta për një herë zihen. Për shembull, kemi oferta për ekonomist, për veteriner, kishim para 3 javë një ofertë nga një subjekt për bioteknolog, teknik laborantësh dhe infermier. Në përfundim, drejtoresha Zmiani i bën thirrje të rinjve të regjistrohen pranë zyrës së punës dhe të tregojnë të interesuar, pasi vetëm kjo mënyrë mund t'i nxjerrë nga vorbulla e papunësisë. Për një thirrje të rinjve të cilët kanë marruar arsimin e lartë dhe janë në kërkim të një pune, të regjistrohen pranë zyrës së punës, sepse së biznesi gjithnjë më tepër po kërkojnë në individ të cilët kanë eksperiencë dhe i mshojnë shumë gjuvët huaja.